Në Luksemburg është zhvilluar sot konferenca ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian, nga ku u çelën negociatat për grup kapitullin e parë me Shqipërinë që përfshin disa fusha thelbësore si drejtësia, gjyqësori, funksionimi i institucioneve demokratike, prokurimi publik si dhe reforma e administratës publike. Do të flasim për negociatat, për të bërë ndoshta një shpjegim sa teknik, aq edhe politik, se çfarë do thotë për Shqipërinë çelja e negociatave dhe mbajta e kësaj konference, që në fakt është cilësuar si një moment historik, por do ta kuptoj më mirë nëse është i tillë apo jo, nëse do të kemi parasysh se kur antarësohet Shqipëria në Bashkimin Evropian dhe sa vite përpara ka. Me mua në studio është zonja Ilda Zhulali, drejtuese e Departamentit të Marrëdhënieve me Jashtë në Partinë Demokratike. Mirë se erdhët. Faleminderit zonja Zhulali. Fillimisht doja që të bënit një shpjegim teknik, zonja Zhulali. Çfarë do të thotë për Shqipërinë hapja e negociatave? E kemi dëgjuar kaq shumë këtë term gjatë gjithë këtyre viteve, u çelën negociatat, nuk janë çelur negociatat, dhe sot kuptojmë që Shqipëria i ka çelur sot negociatën e Bashkimin Evropian nëpërmjet kësaj konference ndërqeveritare. Në fakt, ke drejt bune, jo vetëm ju, po besoj gjithë qytetarët shqiptarë, tashmë janë bërë dëshmitarë të gënjeshtrave vit pas viti që i ka servuar qeveria Rama, fatkesisht, të cilës i shkëlqen mungesa e seriozitetit, por edhe e mashtrimit. Shqipëria, që nga momenti që bëri kërkesën për antarësim në Bashkimin Evropian në vitin 2009, gjatë qeverisës së Partisë Demokratike, mori statusin e vendit kandidat në 2014. Pastaj, zoti Rama hapi disa herë shampanjë, shkoj bëri notë në detin me dalë, këtha u hapu negociatat, por si që jemi dëshmitarë dhe sot është njësja e negociatave për grup kapitujt më të rëndësishëm që quhen ato themelor. Çfarë do të thotë kjo? Është njësoj si kur ndërtojmë një shtëpi, gjëja e parë që ndërtojnë janë themelet, apo jo? Pa themele, çdo mur që ne mund të ngrem sipër faqes së tokës, do të bjerë dhe është vulnerabël, është i ndjeshëm ndaj erës, ndaj një shtyrje thjeshtë. E njëjta filozofi është me këto. Sot u vendosën themelet. Sot nisim të diskutojmë për themelet e shtëpisë sonë. Okay. Shtëpia jonë është Shqipëria. Ne duam që Shqipërinë ta bëjmë si një vend antar i Bashkimit Evropian. Çfarë do thotë kjo? Cilat janë themelet? Themelet nisin me demokracinë. Themeli i Bashkimit Evropian është demokracia, sepse BE-ja ka vlerën e parë dhe kryesore që e bëri bashk demokracinë. Dhe demokracia nis me zgjedhjet. Fatkesish, Shqipëria ulet në këtë tryes e pa aftë për të bërë zgjedhje në vitin 2024. Mendojnë kjo është plaga më e rëndë e shoqërisë shqiptare, mendoni që ne nisim këto negociata, që nuk janë asgjë tjetër përveç se kushte të Bashkimit Evropian, as me standardin e Kosovës, shtetit më të ri në rajon,